Ju përshëndesim të nderuar teleshikues dhe ju ftojmë si zakonisht në këtë orë në ekranin tuaj në kanalin Saranda Televizion në edicionin informativ të lajmeve. Një aksident automobilistik ka ndodhur ditën e djeshme në aksin rrugor Krane-Qafbot. Si rezultat i një përplasje të dy mjeteve, janë aksidentuar dy personat të cilët janë çuar urgjentisht në spitalin e Sarandës dhe janë jashtë rrezikut për jetën. Policia është gjendur në vendngjarje dhe poheton shkaqet e aksidentit. Një aksident rrugor ka ndodhur pas ditën e djeshme në aksin rrugor Krane-Qafbot, ku kanë mbetur të plagosur dy persona. Mësohet se në aksident janë përfshirë Volkswagen me targa të Sarandës dhe një Hyundai me targa greke. Raportohen për dy të aksidentuar, për të cilët nuk dihet ende identiteti tyre. Ndërkohë, forcat e shumta të policisë kanë mbritur në vendin e ngjarjes dhe pohetojnë për zbardhjen e shkaqeve të aksidentit. Edhe në ditët e para të muajit të gushtë, temperaturat në vendin ton do të jenë të larta. Pra, i nxehti afrikan do të vazhdojë edhe në ditët në vijim, duke arritur kulmin në datën 6 gusht me një temperaturë deri në 46 gradë Celsius. Edhe në gjysmën e parë të muajit gusht, parashikimet flasin për temperaturat e larta në vendin ton. Bëhet fjalë për një rritje të temperaturave në ditët e para të gushtit që pritet të kulmojnë në datën 6 gusht deri në 46 gradë Celsius. Qytetarët shqiptarë këto ditë po përballen me të nxehtin përvëlues të Afrikës që pritet të vazhdojë dhe në ditët në vijim në të gjitha qytetet e vendit, duke përfshirë edhe qytetin e Sarandës. Në kryeqytet termometri ka shënuar 39 gradë. Në fundjavë termometri do të shënojë 42 gradë të shtunën dhe një ulje e ndjeshme 1 gradë të dielën. I nxehti afrikan do të vijojë në pjesën më të madhe të muajit gusht për të kulmuar në datën 6, ku pritet që termometri sipas parashikimeve të shkojë në 46 gradë Celsius. Qytetet më të nxehta gjatë kësaj fundjave dhe në vazhdim në vendin ton pritet të jenë Gjirokastra, Shkodra, Tirana dhe Berati. Komisariati Policisë së Delvinës njofton për zbulimin dhe asgjësimin me djegje të 1100 rënjëve bim narkotike të tipit cannabis sativa në fshatin Tazat. Policia po punon për zbulimin dhe arrestimin e kultivuesve. Njëkohësisht kjo polici bën me dije se ka rënë pranga një 24 vjeçar për veprën penale drejtim të mjetit në mënyrë të parregullt. Komisariati Policisë së Delvinës njofton për zbulimin dhe asgjësimin e dy parcelave me 1100 rënjë bim narkotike të tipit cannabis sativa në fshatin Tazat. Bimët narkotike u zbuluan në vendin e quajtur Pluhur. Këto bim narkotike ishin të mbjella në mesin e pyllit të këtij fshati, të ndara në dy sipërfaqe toke papronar, me lartësi deri në 100 cm, të cilat u asgjësuan me djegje. Policia po punon për identifikimin dhe kapjen kultivusve. Po kjo polici ka arrestuar në flagrancë shtetasin M. Hyseni, 24 vjeç, banues në fshatin Bamatat, Delvinës, për veprën penale drejtimi automjetit në mënyrë të parregullt. Arrestimi i këtij shtetasi u krye në rrugën kryesore të qytetit Delvinës, pasi po drejtonte mjetin motor në pronësi të tij, tip Honda, pa targë dhe pa leje drejtimi. Ministria e Arsimit dhe Sporteve ka publikuar datat e provimeve për maturën shtetërore dhe provimet e lirimit për të gjitha anëzënës që në fazën e parë kanë rezultuar mbetës. Ministria e Arsimit dhe Sportit ka vendosur datat e provimeve të maturës dhe atyre të lirimit për të gjithë anëzënësit të cilët nuk arritën të merrnin në sezonin e parë. Për maturantët mbetës, ministria ka vendosur që provimet për ta të nisin datën 1 shtator. Për anëzënësit e arsimit bazë, pra për ata që kanë rezultuar mbetës në provimet e lirimit, testimet nisin më 27 gusht me provimin e gjuhës suaj. Më pas në datën 3 shtator do të zhvillohet provimi i lëndës së gjuhës shqipe dhe letërsisë. 4 ditë më vonë, më datën 7 shtator zhvillohet testimi i matematikës dhe më 11 shtator provimet e lëndëve me zgjedhje. Provimet e detyruara të maturës fillojnë në orën 10 dhe do të zgjasin 2 orë 30 minuta. Testi për secilin nga provimet e detyruara përmban 25 pyetje ku 13 janë me alternativa dhe vlerësohen me 13 pikë, ndërsa 12 të tjerat me zhvillim e kanë në total 37 pikë. Testi detyruar i gjuhës suaj sezoni 2 hartohet nga Agjencia Kombëtare e Provimeve dhe administrohet nga Njësitë Arsimore Vendore. Sipas udhëzimit, maturantët që kanë të drejtë të futen për të dhënë provime janë maturantët që rezultuan mbetës në një ose më shumë provime të maturës shtetërore 2015, maturantët që rezultuan mbetës në vitin shkollor 2014-2015 dhe duhet të shlyejnë provimet shkollore në datën 20 dhe 23
23 gusht. Kandidatët që kanë përfunduar shkollën e mesme para vitit 2015, por nuk kanë shlyer detyrimet e maturës shtetërore dhe nuk kanë plotësuar formularin A1Z. Kandidatët që kanë mbaruar jashtë vendit dhe kanë njehsuar të gjitha dokumentet e nevojshme. Mirpo, maturantët duhet plotësojnë formularin A1 për të fituar të drejtën e dhënies së provimeve. Veç kësaj, në datat 26 deri në 30 gusht bëhet plotësimi i formularit A1Z për kandidatët që kanë përfunduar para vitit 2015 dhe ata që kanë mbaruar jashtë vendit. Provimet zhvillohen të përqendruara në drejtoritë arsimore rajonale me përjashtim të zyrës arsimore Tropojës dhe Sarandës që i bëjnë provimet në qytetet e tyre. Zyra arsimore Idelvinës i zhvillon provimet në qytetin e Sarandës. Brenda datës 23 gusht, drejtori i DAR duhet të dorëzojë në AKP të dhëna në lidhje me mjedisin ku do të zhvillohen provimet. Procesi vlerësimit të testeve bëhet sipas rregullores së MAS për maturën shtetërore dhe në fund të çdo provimi përfaqësuesi ministrisë dhe institucionet në varësi dorëzojnë raportin për monitorimin e provimit. Në fotolajmin e sotëm do të shihni një mace të vogël, kotele, e cila jeton mes 3 qenëve të racës siberiane. Ajo kujton se është një qenushe e vogël. Për më gjerën e letë ndjekim fotot. Në fotolajmin e sotëm do të shihni se si një mace e vogël e quajtur macja rosie beson se është qen. Prej kohësh ajo jeton me 3 qenë siberian dhe ajo që kujdeset për macen është qenushja Lilo, një femër e mrekullueshme e llojit husky, e cila e rrit sikur të ishte klysh i saj. Pronari i tyre tregon se Rosie u sëmurë rëndë dhe Lilo u kujdeset gjatë gjithë natës për kafshën e vogël. Shëndeti i Rosie u përmirësua shumë menjëherë pasi ra në kontakt me qenushen. Tani macja arritet duke menduar se është një qenë husky dhe i pëlqen që të shëtis me zinxhir, duke menduar se është e llojit të saj. Lilo e Rosie janë të pandashëm. Ndonjëherë pronaria e ndan Lilon nga Rosie për të mos rrezikuar që kotelja të lëndohet duke u përpjekur që të bëjë gjithçka që bëjnë qent, por kur takohen, bëjnë spektakël sepse çmenden nga lumturia. Dhe mbas këtij fotolajmi, këtu përfundojmë edicionin informativ. Ju falenderojmë për vëmendjen. Miru pafshim në edicionin e radhës.